Gentimes preferuar. Dosku jimpesk. Ai te bossi, ai te. Chuzim bamu a tim kanzili jiz mechri te bossi. Chasi eso. Se poi lan duar tu kuriun. Marvin. I tu ti esen afto. Erese. Do engro. Chato tio, pas me duet mua. Mos per ti do. Pike at muti do pun. Pesku chuba. Dale. Ei, mos. Mos se mendo. Bo bo. Ma fute. Ach, ma fute, ja chanë në pop, se të besova ti prapun. Po jam të kaluar u lava, bun. Au, bo, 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 bo. Kom përveloj në zeve shumë, që mos të lutem, ki më shirë. Kike, kike se do lëritë dhe more, o kopan. Mirë, mirë, o mirë, dorim. Mirë, mirë, dorim, atë të kje pësha. Më zure. Si, e më lanë me zore në tua kurë. Jo na koka. I që dorë. Ndroqë. Ndroqë. O, zdo ti masë. Jo. Nuk e bëjmë. Po të thash më burë jo na koka. Sërë kanë sërë jo na koka. Nuk e bëjmë më thashtë në lagë. Por i e burë ta një qëna punë kotë. Se më lanë në shpido ju një. Ku do në një. Të gjenë mirë këtë. O, jepja, ty e vazhdo. Të qërë. Spektakl, ule qik më përdojnë. Kise kom që duhet shampo. E se mos ikën. Nuk ikit. Marë shampo. E, mera te që së më djekin sytë. Atyre. Jo me mil milore, o. Po kjo qa more? Kjo e mira është. E, është drejta. Mirë. Jepi, përko. Pa kjo punta një iku. Jepi qik nga barku vërë vërë aty. All good. All right, bossi. Po si kur të më lanin edhe mua në shumë. A vashë burë me fërkove se ma rope shpatu dhe ma bre plak. Lëshok. E pike e zezme. Si jemi. Si muti. A vashë. Ok, atyri se do vizë dujti. Mirë ke qenë vlajve të moj update në fundë që e kam vdekje. Po ule presioni në burë unë sa të thash qapët. Ule. Mau! Ule mërë të qipja. Në që ka të ndisëm këshu orë të përsa naftën. Je mirë. Qa mirë ja po i gandin. Ta mba shmët këtë që më bërë e sot. Mau! Mau! Nuk s'kës të bënë asë gjëgjëm. Ti gjatë ko burën t'jo burën. Dështarëse. Lemo aman se thajnë vetë në t'jelë. Qa më nga tronë? Uho! Mau! Bolore e lëshom. Ejtë. Po lemo buri dhe u qa më ngre këshu tani. Le qa më përshu se na turbrove u bur tani na dole në koqe se lame. Ore lëshom tani u bur po kë. Lëshom se vjen turb. Se nga kush ke turb. Po na njërzit të nashoj njërzit po i kandja. Lëshom të ashore. Ik se to da thoj një dyt. Ik më preku a fare për to. Po të prek. Fike. Fike se na qëve nënën.